për një kostreci. Kejda, si është komentuar sot fjalimi shumë pritur i presidentit Biden? Fjalimi i presidentit Biden, vërtet ashtu si shtoni ju, ishte i shumë pritur dhe u komentua si i fuqishëm dhe si një fjalim që përmente vendosmërinë jo vetëm të Shteteve të Bashkuara, por edhe të perëndimit ndaj presidentit Putin, për, si dhe për mbështetjen e Ukrainës, si edhe për kushtimin e Shteteve të Bashkuara ndaj NATO-s, dhe vlerave të NATO-s sipas nenit të 5. E qartë, tani, njështë e një fjalim, duket sikur herë-herë, fliste për fitore, pra. Kështu e quam vërtet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një fitore, realitetin aktual? Panorama është më komplekse. Vërtet, presidenti Biden dhe shtëpia e barë tonë se Ukraina do të triumfojnë në fund, por shtëpia e barë të shëndërgjishme se situata është komplekse dhe se tani është një pikë kthese në luftën mes Rusisë dhe Ukrainës, ndërsa të dyja palët thonë se, ose shpresojnë më saktë që do të triumfojnë dhe pritet të ndërmarin se cila një ofensiv tani në pranverë. Kështu që nuk është shumë e thjeshtë të parashikosh se si do të jetë situata. Diçka është e sigurt që ashtu siç tha presidenti Biden, Rusia kishte menduar që kjo do të ishte një luftë disa javore, gjë që nuk ndodhi dhe kjo mund ta ketë vënë pozitë vështirë presidentit Putin dhe Ukraina dhe ushtria e saj bëri një qendresë admirueshme e mbështetur dhe nga perëndimi. Por nga ana tjetër, nuk i dihet se sa do të zgjasë kjo luftë, pra nuk ka në një fund në afatin e shkurtër, si thua.